Opozita u rreshtua në krah të gazetarëve dhe shoqatave të tyre kur majoranca ngrinte kartonat në komisionet parlamentare për të kaluar në seancën e të mërkurës dy projekt ligjet që kanë në fokus ashpërsimin e sanksioneve ndaj lajmeve të pavërteta. Në tryezën e thirrur nga opozita e bashkuar, kryedemokrati Bashë cilësoi vit të kuqe për demokracinë, ligjin që legjitimon censurën dhe apeloi për herë të fundit për reflektim. Për Partinë Demokratike, për secilin prej aliatëve tan për opozitën e bashkuar, kjo është një vijë e kuqe siç do të ishte në çdo vend sado pak demokratik. Kalimi i këtij akti është një atentat jo ndaj gazetarisë apo opozitës, por ndaj çdo qytetari shqiptar, ndaj lirisë më themelore pa të cilën nuk mund të ketë liri politike, që është liria e shprehjes. Dhe në këtë kuptim është një shpallje lufte ndaj themeleve të demokracisë. I bëj thirrje sot Partia Socialiste tërhiqet menjëherë nga ky plan. Përkundrazi, përgjigja politike e opozitës ndaj shpalljes luft nga këti themeli demokracisë do tjetë proporcionale dhe masive. Gazetari Armand Shkullaku kërkoj një zotim nga kreju opozitës që akti që shumica do të kaloj në seancën e të mërkurës do të shbëhet. Kjo do të filloj në radhë par, mendoj, me një pranim ose me një mea culpa të asaj që ka ndodhë kur Partia Demokratike ka qenë kushtet. Në radhë dytë duhet ndodhi me në premtimin që duhet ta ktheni në akt të anullimit këtij ligji. Dhe ndjesa e Bashës nuk mungoi. Ta them fare qartë, mea culpa e Partisë Demokratike për gjithçka në këto 30 vite nuk është thjesht dhe vetëm një deklaratë e imja si kryetari i Partisë Demokratike për gjithçka në këto 30 vite. Por mea culpa më e fuqishme është ajo që ju kërkoni me drejtë dhe unë jam sot këtu për të konfirmuar se jam i gatshëm ta bëj në emër të Partisë Demokratike, në emër të Opozitës Bashkuar. Një zotim, solemn, zyrtarisht, publik, për anullimin e këti akti dhe çdo akti tjetër, ekzistus, apo potencialisht, përsa kohë kjo qeveri është në pushtet, që të cënon standartet minimale, europiane, elementare europiane të së drejtës, së fjales dhe shprejhjes së lirë. Për kryetaren e LSI, Monika Kryemadhi, ligji që shumica do të kaloj në kuvent, do të kthej aman dhe akepin në institucionet të ngjashme me ato të sigurimit të shtetit. Do të kemi një institucion AMA, e cila është kthyer në një hetuesi të sigurimit të shtetit, dhe një AKEP, i cili do të jetë xhelati që do të ndëshkojë të gjithë ata që do të flasin atë që mendojnë. Kreu i Këshillit Shqiptar të Medias, Coloreto Cukali, e cilësoi absurd faktin që gazetarët nuk lejohet të marrin pjesë në aktivitetet e kreut të qeverisë. Nuk është e mundur që ty të pengojnë si televizion dhe gazetar të shkosh dhe ndjekësh aktivitetet, sidomos të kryetarit të qeverisë. Kemi mbritur në pikën që ti nuk i ndjek dot sepse je detyruar ta marrësh lajmin nga burimi. Akoma më tej, përfaqësuesja e PDU-s Mesila Doda këshilloi gazetarët të bojkotojnë ERTV-n. Bojni blek fjalimeve të ati. Nuk ka asnjë arsye sepse ERTV-ja të vazhdojë të transmetohet në të gjitha. Dhe në fund fare ERTV-ja me çfarë fondesh funksionon? Për kreun e republikanëve Mediu, opozita duhet të ndërkombëtarizojë çështjen. Mendoj që opozita i ka mundësitë me i përfaqësit gazetarëve, ta sensibilizojë jo vetëm opinionin publik vendas, por edhe në institucionet ndërkombëtare. Për të treguar nevojën e një media të lirë, përfshirë edhe gabimet në transmetimin e lajmeve, gazetari Lutfi Dervishi kujtoi raportimet e reporterëve gjatë tërmetit të 26 nëntorit. Riktheni pak në vëmendje ditët para tërmetit. Do të thënë, nëse nuk do të ishte puna e shkëlqyer e gazetarëve terrenit, do të thënë autoritetet do të ishin në errësir. Publiku do të ishte nervozë dhe do të ishte panik ku e ku më i madh se sa ndonjë fake news që shpëton në portale. Opozita garantoi se do të nisë punën me të gjithë shoqatat e gazetarëve për hartimin e një kuadri të ri ligjor, i cili do të miratohet në kuvend kur shqiptarët të japin vot besim opozitës për të drejtuar vendin.